Hipermarketi Megatek ha për të parë një sektor shitje e kushtuar produkteve të artit. Korniza dhe piktura të ndryshme kanë dalë në shitje, ndërsa në këtë fund viti oferta nuk ka vetëm në këtë sektor. Megatek, hipermarketi vetëm i llojit bëje vetë në Shqipëri dhe më i madhi në rajon, ka çelur sektorin më të ri, atë të kornizave dhe pikturave. 10 nxënës të liceut artistik, por edhe student nga shkollat e larta të pikturës, ishin vizitorët e parë të sektorit, të cilve Megatek ju ka ofruar edhe një kartë me 10% ulje për artikujt kaq shumë të nevojshëm për ta dhe krimtarinë e tyre. Ne kemi ardhur sot e Megateku me nxënësit e liceut artistik, për të parë gjithë objektet, ngjyrat, sendet e bukura që janë ekspozuar këtu, për të parë edhe njëherë diferencën e çmimeve që janë ndërmjet dyqaneve të sallonit edhe çmimeve të bojrave ose kornizave që janë këtu në Megatek. Çfarë të kërkosh këtu e gjen? Edhe ajo çka na intereson më shumë janë edhe çmimet jo konkurruese, po janë të vetme çmime që u përgjigjet nivelit ekonomik të nxënësve të pakën. Ndërkohë në Megatek vijon muaj i ofertave të fund vitit dhe blerjeve të zgjuara. Drejtuesit e Megatek tregojnë se numri i klientëve dhe blerjeve të tyre këtë prag festash ka qenë mjaft pozitiv. Ndërsa vetë klientët, të cilët zgjedhin Megatek edhe këto ditë festive, komentojnë çmimet e arsyeshme. Ne kemi goxha kohë që e bëjmë pazarin në Megatek. Është ambient shumë i këndshëm, komod. Çmimet janë shumë të mira në krahasim me tregun, plus kemi marrë kartën Megatek dhe edhe me atë na bëhen dhe zbritje. Ky është viti i parë që unë i blej zbukurimet e mia në Megatek, janë vërtet shumë të lira dhe shumë të bukura. Edhe gjatë vitit 2013, Megatek premton se do të sjellë në treg risi dhe çmimet më të lira, duke qenë sa më pranë nevojave të klientëve.